kur dikush ose një gjinia mashkullor jet pak, shihet më shumë. Kur një femër jep shumë, nuk doket, nuk shihet, pavarësisht që... E keqe kjo? Shumë. Na trego Mirela, çka do të thotë jeshe një arkitekte në vendin tonë? Një arkitekte në vendin tonë është shumë e bukur, nëse kish mujtë me u vlerësu hala ma shumë. Nuk po them që nuk vlerësohet, shumicën e rasteve vlerësohet, por në shumicën e në disa raste edhe nuk vlerësohet. Thash edhe ma herët, pjesa e mosbesimit shfaq probleme shumë Kosovë. Edhe nëse je shumë profesionale, edhe nëse i ke arrit një si me tha, një sprov të caktunit për me e mbaru shkollimin, se ke kry fakultete, i avancun njët, i avancun në shumicën e gjanave që me mërin, me u bo një arkitekte, se nuk është shumë e thjesht vetëm me mbaru shkollim. Arkitektura gjithmonë donë me pas update, do të me punu për me qenë arkitekte e fort, sim programe, sim software, etjere. Edhe, shu që nuk është e letë, po prapë se prapë nuk ta besojnë. Edhe që kjo është, që është e amos besimit është pak e fështirë të jesh arkitekte në Kosovë. Vetëm shkoku që ndoshta jo shumë të besojnë. Kjo të penalizon më shumë vendin tonë. Shumë, penalizon. Besom, penalizon edhe ideja që he, unë po japë shumë, edhe nuk po mshe. Do me thonë, nuk shi, me një farë mënyre, kur dikush, ose një gjinia mashkullor jetë pak, shihet më shumë. Kur një femër njep shumë, nuk doket, nuk shihet. Pavarësisht që... E keqe kjo? Shumë. Shumë e keqë. Dhe përthonë, me një farë mënyre, une e shofë që ne duhet si femna bashku, me thashtë edhe ma herët, me thunjë tabu, edhe me të rëgu që jena shumë të forta. Po qka duhet bërë me si shoshri që ta ndryshumë, këtë parazhukim, këtë mendim që e kemi? Duhet me fillu dhe ne vetë si femna mos me leju. Mos me leju me ndodhë më një gjë e tillë. Me thonë, me thy barjeren, me fillu me mendu që dhe mos me u përshtatë me një shoqënie nëse ty nuk don ashtu si je. Nëse ti nuk nëse e shet që nuk është katë respekton, ose është katë vlerëson, ose të beson, mos mi u përshtash është njëtë tjilë. Me fillu me edhe na me pas një vetëbesim shumë atë madhë njëtën tonë. E tha që në kohën tënde ndoshta ka qenë më shumë paragjykime, tash janë dalë. Por edhe sa vite me ndonë si pas të e për apërsësht, jo sa këse së mund të adim asë njëre, por me ndonë se do ndalën përfundimesht të paragjykime nga shëqëria jo. Pre e këzon, me të thonë një vetë saktume, si jam shumë e sakt, ditë që kam e shku gjatë, kam e shku shumë. Do të shkuet gjatë? Shumë gjatë, se disa ditë më herët të ndëgjova një lajmë, ditë qka një grua që ishë rafë prej burrit, edhe për besë undjeva shumë keqë, që pas një intervjistë, edhe undjeva shumë keqë se i kish pas postu dhe lëndimet e saj, që i kish marë prej bashkëshurtit, edhe i lecova disa komente. Në komente thonë, se hajtë se e ka lypë ndoshta kjo. Edhe sa do që besëm, sa jam dhja të shketë, sa e kom marë pozitë në asë gruas. Nëse bëj, qëfar do gabimi që bëj njëtë, më takon mu. Jo dikush me më rafë, e me më të regu ku e kam gabimin. E përse cilin gabim e merë përgjësin vetë? Vetë. Se cili prinisht du të me mësu se nëse ajo gabon, ajo gabon, që ajo e ka dashtë, jo ti me para gjikbu. Më thonë, automatikisht ata nuk e shohin që moshkulli është gabim. Hajtë se e ke lypti vetë, dhe më thonë, është femna në këtë ras gabim. Kur nuk e shohin femna, me thonë që po më vjen keq, ka ndodhë një ras si tilë. Adin, si me eliminu këtë mundësi, mësë me ndodhë më në Kosovë, se kemi vajza shqiptari, jemi motra, e kështu, po prapë se prapë është ka ndodhë ende, dhe kam e shku gjatë. Shofë si një... Pa, këtësisht. Po,